do të mësosh kush është personi, partneri, je burr ose grua, që duhet të jetë pranë teje. Mësoje sa më parë që të mos humbasësh kohën me njerëz që të thonë të dua, por e vërteta është që nuk të respektojnë. Ndaj, sekreti që ti të zgjedhësh një partnere që të qëndroj pranë teje është mos dëgjo persona që thonë të dua, por personi më i përshtatshëm për ty është ai që të respekton plagët tënde, fëmijërinë tënde, qëndron akoma kur edhe ti femër vishesh bukur, lyesh, ose akoma dhe kur je me pijama dhe qëndron pranë fëmijës, shikon që të arrish çdo gjë në jetën tënde. Ai të adhuron, por të respekton për çdo gjë që je ti. Në të njëjtën kohë, edhe ne femrat ka meshkujve. Nuk janë paratë ato që na bëjnë të qëndrojmë pranë një mashkulli. Dhe kjo është e vërteta, sepse nuk them që janë të gjithë njësoj. Por e vërteta që të jesh i lumtur në këtë jetë dhe vërtet të ndihesh partneritet, të jesh me një person që të vlerëson, të respekton, dashuria është aty, sepse një njeri që të do vërtet, do të respektojë. Kurse ai që të thotë ose ajo të dua, por veprat e saj të ti nuk janë ashtu si duhet, ajo nuk është dashuri. Dhe të gjitha këto video që jap janë për zgjimin për ty grua dhe ty burr. Le të dalim nga modelet e përsëritura, le të dalim nga ato që paraja na bën të lumtur. Paraja është energji, është e vleshme, na duhet, nuk i themi dhe ti marrim ose ti lejmë nga faji, por paratë janë aty kur ti je i plot edhe mund të vijë çdo gjë akoma edhe kur fillon nga hiçi. Respekti, ndërgjegjësimi dhe duke e respektuar gruan përballë, jo të shikosh një më të re, më të bukur dhe e harron atë që ke bërë fëmijë, që ka kaluar gjithë këto gjëra të vështira. Akoma dhe për ju gra. Dhe gjëja më e bukur është që çfarëdo që të kemi kaluar ose kalojmë, të jemi të ndërgjegjshëm të vërtet dhe të qëndrojmë dhe të flasim të vërtetën me partnerin ton. Të themi si ndihemi dhe nëse dashuria ka mbaruar respekti, nuk është nevoja që burrin ose gruan ta zvendësojmë me një person tjetër. Sepse shikojeni, mund të kalojë një farë kohe që ju keni bërë një ndërrim ose jeni në dy krah, nuk do keni balancë, nuk do keni qetësi, nuk do keni harmoni, po do ndaheni në shumë pjesë dhe atë që kujtuat që ju e fituat, humbitët dhe pjesën tjetër. E vërteta është vetëm e vërteta dhe sinqeritetit, të flasim nga zemra dhe akoma kur na preken të drejtat tona, ti kërkojmë, ti flasim që të mos mbajmë zemërim, që pastaj shikojmë dhe thërasim. Dhe prishet dhe familja dhe asnjë nuk ka qetësi, akoma kur ka fëmijë. Erdhi koha që ne t'i shikojmë me një sy tjetër, të gjitha edhe çështjet tona si persona dhe të fëmijëve dhe të gjithë. Dhe është në dorën tonë të bëjmë ndryshim, dhe si individ të zgjohemi, por dhe si kolektiv. Dhe ju bëj thirrje të gjithë shqiptarëve kudo që jeni në botë, në Kosovë, që ka mënyra
që si të dalim nga këto cikle të përsëritura. Dhe Akademia e Dritës, sistemi përfaqësik transformues 333, që kam krijuar një grup akademie me shumë metoda dhe ushtrime 21 ditore dhe me takime personale, nga afër dhe nga larg, dhe terapi në grupe, gjithashtu ndërmjet Zoomit dhe nga afër kudo që jeni, do ndihmoj të gjithë personat pa përjashtim me të kolektivin që ne të shkojmë përpara. Ju faleminderit për gjithçka, më shkruani në privat 0030 699 321 4637. Ju faleminderit.